Megjithatë, ai është në po, po është kanë është e vetmja mungesë që kam sot, se jetën e kam shumë të mbushur me të gjitha. Më mungon dhe se mbush njëri, atë vend nuk e mbush njëri, është të dijim, po s'kemi ç'bëjmë. Megjithatë, unë e kam për ditë me vete. Është për ditë me ty. Për ditë me vete e kam, edhe kur bëj shëtitje në mëngjes, që meditoj, todin e kam me vete, edhe kur ulem në drekë e kam atje fotografinë. Edhe kur shkoj për t'u larë në detë, i them miru pashin për shkajt lajmë në detë, kështu që aty e ka me vete gjithë kohënë. Asa bukur, asa bukur. Më besoni, nuk po ngope më nësot me Zyshlullin. E kam Petrin edhe Aldën, i kam shumë miqë, edhe do të kërkojnë një ditë që t'ja u marë Zyshlullin për 24 orë, ta kemë unë për vete. Faleminderit dashur, faleminderit shumë.